بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. أنا بشكوف تجير لنا كنيسة الجنة. Djerë nësë kiku vjetë në qërëshorë. Ka marë për masa smundja prej janarit. Jonë konstatu që ka pas metastaza, kam fillu metastazat në mushkëni, në melqi. Edhe ka marë uqësh, qësh ka marë uqësh?